për shëndetje, do vazhdojmë me temën me a e shmerë bërore, vazhdimësi etno-kulturore. Në këtë temë, rezultatet e të nëzënit janë liston kërësisht të dhënat arkeologjike si vazhdimësi i liro arberore, përca këton dhe gjykon për pasojët e dyndjeve slave në Balkan dhe në teritoret shqiptare, evidenton ndryshimet që pësuan teritoret shqiptare në perandorin Bizantine. Fjalë kytë që i gjejmë dyndje slave, ilirë, arber, shqiptar, autokton, perandoria Bizantine e të tjera. Në këtë tem, fillimisht, për para se të fillojmë, të shtjelojmë materialit mësimor, do të kemi parasysh disa terma, perandori romake, perandori Bizantine, thema, ilirë, arber, shqiptar, dyndjet slave. Kur themi perandori romake, kemi parasysh tashmë uh, pjesën përëndimore të uh, perandorisë romake pas ndarjesësaj. Uh, ndërko, perandoria bizantine është perandoria e lindjes, uh, në të cilën teritore të ilire pas uh, ndarjesë perandorisë në dy pjesë u përfshin në nësundimin bizantin, thema janë njësi administrative të periullës bizantine i lirë, popullësia e cila banonte në teritorit që ne kemi përmëndur uh, fillimisht në trualin historik që nga uh, degët e lumit danup në veri, sava dhe drava deri në gjirin e ambrakis, ndërsa gjatë periullësë së mesjetës kemi të kurje në këtyre teritorive dhe iliria e jugut shtrijej në teritorit, kërësisht duke filluar tashmë nga gryka e kotorit në veri, ndërsa kufiri jugut mbetet i pandryshuar. Arbër, populsia shqiptare që banoj gjatë periullës së mesjetës dhe që kishte këtë emërtim pas termit t'iljer. Shqiptar, populsia Kosëre dhe termi tjetër, dëndjet slave, periulla e dëndjeve slave, popuive slavë të silët erdhen dhe u vendosën në gadishullët balkanik dhe ndryshen nga dëndjet barbare solën ndryshime. Duke vazhduar me temën, kemi parasysh periullën, si që tam të sundimit Bizantin tashmë në Ilirin. Pas nëndarjes të perandorisë rënmakës, si që tam në dy pjesë, teritorit u përshim në teritorin që qua Iliriku në, në sundimin Bizantin, pra të perandorisë së lindjes me qendër Bizantin dhe më vonë, si që qua i Konstantinopoja. Tashmë flasim për Ilirin e jugut, për katër provincat kërësore i lire, Prevali, Dardania, Epiri Ri dhe Epiri Vjetër, që si që thamë u përfshin në nësundimin e uh, perandorisë Bizantine. Ndërko, në vazhdimësi duke patur parasysh historin, zhvillimet e studimeve në vazhdimësi historike, shkencore, të dhënat arkeologike, në përcaktojnë se shqiptarët janë pasardhës të i dhe kjo tashmë e bërtetuar historikisht, shkencërisht dhe në të gjitha drejtimet. Qëfar do të kemi parasysh në periullon që flasim? Do të kemi të qartë që në vazhdim ilirët vazhduan të queshin edhe gjatë të sundimit Bizantin. Dokumenti fundit që fletë për termin i është a i shekullit gjashtë kërësisht që fletë për luftën Bizantino avari i vitit 584. Pas këti dokumentin e nuk gjejmë dokument që të flasë për emërtimin i lirë. Ndërsa, emërtimi arbër i periullës së mesjetës, në dokumentat të shkruara në vjen kërësisht nga studuarësit Bizantin, kronistët të cilët përsa këtoni në veprat e tyre, e mërtime të kësaj popullësie si Albanito, Albanoi, Arbëri, Arbër, e të tjerë. Por, që ofse flasim që këto terma, kërësisht këtë term, këtë mërtim del në sheku në një më rënjët e këti e mërtimi janë shumë të hershme dhe këtë të ashmëne e dimë kërësisht që në shekullin e dytë, uh, geografi Ptolemeo përmënd një fis me këtë emër, i cili shtëri në afërsi të krujës, që më vonë me këtë emër, do të njëshin të gjitha teritoret e banuara nga i lirët. Uh, gjatë periullës Bizantine, gjatë periullës të sundimit Bizantin, edhe teritoret ilire u prekën nga dyndjetë, barbare dhe më vonë dyndjet slave. Periula e shekujve 4-6, periula e dyndjeve në histori. Kur themi dyndjet barbare, duhet kemi parasysh popu i barbar, popu i primitif, që vinin nga stepat e Aziz në drejtim të Europës. Ndryshën nga jo që kemi përsaktuar më parë që me termin barbar, barbarë, uh, grekërit quanin quan kërësisht të gjitha të popuj të cilët nuk flisnin gjuhën greke. Pra si që thamë, barbarët vinin nga stepat e Aziz në drejtim të Europës për mëndim të hunët, gotët, avarët të cilët në periunë që flasin kaluan në uh, teritore të Europës dhe të Balkanit, por ishin kalimtar, dogjën, shkatruan, platshkitën, grabitën dhe u larguan, pra nuk që ndruan. Ndryshe, ishte vala e dyte dyndjeve që ne në histori njojmë dyndjet slave, të cilët jove të merdhen, por edhe u vendosën në gadishun e Balkanit, Në këtë periull, përandoria Bizantine e zënë me problemet e sajtë të luftrave, nuk do të ti hapte pun vetës për të luftuar në dy fronte, dhe në këtë mënyrë i lejoj slavët u la dorë të lirëve primi pra, dhe i lejoj që të vendoseshin në gadishuin e Balkanit. Kjo vendosje soli ndryshime në Balkan, në rast të par kemi parasysh krimin e shteteve në shteteve slave në Balkan, ma dje të fuqishme, por nga nga tjetër, për ilirin, kemi parasysh atë që thamë më partë kurje në teritoreve. Në qofë se më parë në flisnim për teritorin e iliris, kur flasim për trualin historik në një teritor më të gjërë, duke përfshirë në veri kufirin deri në degët e lumit Danup, Sava dhe Drava, tashmë kë kufi ka zbritur më poshtë me vendosjen e slavëve në pjesën veriore, Kufiri të shmë fillon nga gryka e kotorit, ndërsa në piesën jugore nuk kemi ndryshim të kufive. Pra kufiri verjorë, si që tash nga gryka e kotorit, dhe vim deri në juk në gjirin e artës. Për sëri pra flasim për këto 4 provincat të cilat mbetën të pa prekura edhe gjatë dyndjeve slave, pra nuk kemi ndryshime. Qfar do të kemi parasysh me vendosje në slave në Balkanë? Në pjesën vërjore, ne kemi asimilimin e popullësis, ndaj flasim për këtë të kurjet të teritoreve. Ndërko që në pjesën jugore, popullësia do t'i bënd të balë sulmeve dhe dyndjeve slave. Pse pikrish në pjesën vërjore kemi asimilimin e popullësis i lire? Për faktin, sepse në këto teritore, popullësia ishte pakët në numër dhe ishte pashvilluar ndryshë ndodhin në pjesën jugore. Populsia i lire jo vetë nuk asimilua dhe i bëri balë dëndjeve slave, por dhe ato slavë që vendosën në këto teritorë u asimiluan nga populsia vendase. Pra, si që thamë, në pjesën jugore nuk kemi asimilimin e popullësis dhe ato pak slavë që vendosën u asimiluan nga popullësia vendase. Arsyet janë këto, sepse uh, pjesëa jugore ishte një zone zhvilluar ekonomike me një rjetë komunikacionit të gjërë me rrugë të rektare që kalonin në për këto teritore dhe lidhnin lindjen me përrendimin. Nga në tjetër, popusia ishte më kompakte dhe me një nivel të lartë kulturor. Gjithashtu, faktori tjetër është se këto teritore, në këto teritore që në periula të hershme, po të përmëndim sheklujnë e 5, ishin ngritur formacionet politike shtetërore, prandaj them ishin zonat të zhvilluar ekonomike dhe politike. Gjithashtu, teritoret e pjesës jugore ishin malore. Në bregdet kishim fortifikimet. Këto u bën barjera për depërtimin e slavëve në brendësit të këtyre teritoreve. Pra slavët në qofë se erdhen në afërsit të dursit, në afërsit të lejës, nuk mundën të depërtonin në brendësit të teritoreve ilire. Ato pak slavë të cilët mundën të futeshin, u asimiluan. Pra teritoret e lirisë të ilirisë, jugu të përmëndim dhe njëherë, nuk u asimiluan as nga dyndjet slave, pra u rezistuan dhe u bën balë dyndjeve slave, duke asimiluar vetë slavët të cilët të pakët në numër ishin shumë të pakët në numër ata slavë që vendosën në pjesën jugore. Uh, historia fletë për vazhdimësin etnokulturore të periullës antike, mesjetare dhe të periullës të re, pra vazhdimësin iliro shqiptare. Uh, mbi këtë bazë, uh, ne bazojemi në rast të parë në studimet historike, shkendësore, në të dhënat arkeologike, gjusësore dhe etnografike. Kur themi të dhënat arkeologjike për caktojnë vazhdimësin i liro shqiptare në rast parë në shkonë mëndja tek kultura e komanit, një kultur unike zbuluar në koman të pukës, fshatin koman të pukës, e cila në asjel shumë të dhëna për një vazhdimësi të periullës së antikitetit në periullën arberore dhe në periullën ere shqiptare. Në këtë mënyrë, pra gjatë periullës zbulimeve arkeologjike, kryesisht të ndodhura në Koman, pra zbulimit të kulturës të Komanit, e cila i përket vitit 1898, vërtetohet se në bas të gjetjeve arkeologjike, sidomos gërmimeve në Vareza, vërtetohet e njëta kulturë, uniteti i kulturës i liro arberore, Kjo kulturë e zbuluar në koma një përket shekullit uh, 6 dhe të 8, por që ka lidhje me kulturat e më vonshme të zbuluar në teritorit arbërore. Nga nga tjetër, veqërje kulturës së koma është fakti që kjo nuk është një kulturë e izoluar, pra një kulturë ishullore e gjetur në një teritor të caktuar apo në një zonë malore se si i qishtë e teritor, por është një kulturë e gjetur në të gjitha vëndet uh, dhe teritoret arbërore, që nga Shkodra, Durësi, Tirana, në Pelgun e Korqës, në Kosovë. Pra flasim për një unitet kulturor, për një plak të njët kulturore. Gjithashtu kultura e komanit është një ur kulturore lithse e kulturës antike, kulturës arberore dhe më vonë edhe kulturës të shekullit 19 dhe 20. Kjo vërtetojtë si shtamë në përmjet gjetjeve arkeologike, sidomos materialeve të gjetura nga gërmimet arkeologike në vareza, mënyra e varimit, forma e vendosjes, gjetja e varezave familjare, objektet e ndryshme të përdorurat të futura në vareza, që janë të njëta gjatë gjithë periudës dhe flasin për një uh, kultur të pandër prerë në vazhdimësi. Gjithashtu, krastë të dhenave arkeologike janë ndërtimet gjatë zbulimeve dhe gërmimeve, ndërtimet e kështjelave që flasin për një vazhdimësi, ato që janë në vazhdimësi që nga perullë antike, ndërko edhe kështjelat të tjera të ngritura në birë nojat e mureve antike. Gjithashtu dëshmi për vazhdimësi një liro arberore dhe shqiptare janë edhe bazilikat paleo-kristiane. Kras të dhënave arkeologjike kemi të dhënat gjusore dim tashmë që gjotarët kanë vërtetuar dhe përcaktuar se Shqipja është vazhduese i lirishtes, të bazuar në fakte. Këto fakte janë emërtimet e vendbanimeve, emra qytetës që vinë deri në ditët e sotme, Dursi, Shkodra, Bylysi, Lejja, e të tjera qytetet të përmëndura gjatë periullo si lire. Fakt tjetër janë emrat e njerëzve, cilët i gjemë deri në ditët e sot me agron, ilir, teuta, Gjithashtu një numër i math fjallësh uh, që në vinë nga gjuha ilire, një grup i math fjallësh, në binimi fjallë, grupe fjallësh dhe të këfjallësh, të cilët gjutarët i shpjegoj, shpjegojnë për ardhjën e tyre nga gjuha ilire. Në këtë mënyrë, pra kultura e komanit nga njëra anë të dhënat gjusore në vazhdimësi përcaktojnë unitetin kulturor dhe etnik të kësaj popullësie. Gjithashtu kemi dhe të dhënat etnografike, të cilët janë dëshmi për sëri, për vazhdimësin i liro shqiptare, për mëndim këtu folklorin, po të kemi parasysha eposin e kreshnikve, baladat, të cilat janë të njëjta dhe bëjnë lidhjen e eposit peruës antike me peruën arberore. Veshjet, të cilët për sëri kanë gjashmërin e tyre për mundin fustanelat, gjubletat, brezin, stolit e ndryshme të gjetura edhe gjatë periullës si qëtam të shekullit 19. dhe 20. flasin për vazhdimësin etnokulturore. Në këtë mënyrë pa ne nuk kemi një ndërprerje të kësaj popullësi është po e njëta popullësi në periullën antike, vazhdimësia e saj në periullon mesjetare dhe pasaj në periullon që ne themi periulla e re ose emërtimi shqiptarë. Pra gjim emërtimet të ndryshme, por nuk kemi ndërprerje të jetës të sënjetës popullësi. Emërtimet e periullave të ndryshme, periullës antike i lirë, periullos mesjetare arber dhe ndërko edhe të periullës të re shqiptar janë vetëm pasqyrim i etapave të ndryshme të zhvillimit kulturor etnik në vëndin tonë. Pra, si që thamë, të gjitha të dhënat përcaktojnë vazhdimësin i liro shqiptare, përcaktojnë atë që themi ne që shqiptarët janë vazhduës të i lirve dhe janë një popull i hershëm në gadishullin e Balkanit. Kras këtyre vazhdimësis i liro shqiptare, një të tjetër gjatë peluës së sundimit Bizantin që duam të sjarojmë në këtë temë është jeta politike në arbëri në shekullin e 8. Si rezultati zhvillimeve që ndodhën vazhdimit të dyndjeve e të tjera, do të shikojmë që sundimi Bizantin ishte lëkundur dhe dopsuar edhe në teritore të arbërore. Në këtë periull, drejtimin politik dhe administrative kishin marru kërësisht administratat lokale e feudalët vendas. E shqetsuar për këtë, për andoria bizantine, vendosi që dhe njerë të bënd të një riorganizim të këtyre trevave për t'i pasur nën kontrol dhe bërin ndarjen e teritoreve në formën e themave që ishte njësi tjetër, pra kaluam nga ndarja në provinca në organizimin e themave. Në temën e sotme, përcaktuam qartë problemin e vazhdimësis i liro shqiptare, duke pasur të qartë periullat historike të zhvillimit të shoqërisë shqiptare nga periullat e antikitetit deri në ditët e sotme. U bazuam në argumenta për të përcaktuar faktin që ne nuk kemi një ndërprerje gjatë periullave historike panvarsisht e mërtimeve të ndryshme, edhe vetë termi arbor që del në dokumentat të shkruara që në shekullin e një më por fakti është që kjoj emër funksionon dhe egziston që në shekullin e dytë, duke pasur e mërtimin e një fisë si arbor, që është trije në afërsit të kryës, pra rënjët i ka pikrisht e kjoj fisë kjoj emër, dhe më vonë pas taj do të quaj gjithë territori Arbëri, pra popusia Arbër dhe teritori Arbëri. Në këtë mënyrë do të dini të përcaktoni dhe të argumentoni me fakte vazhdimësin i Liro Shqiptare, duke bazuar në të dhënë arkeologjike dhe kërësisht dëshmi e saj vazhdimësie dhe të pandërprerjes është kultura e komanit, të dhënat gjusore dhe të dhënat etnografike që nga përcaktojnë me fakte dhe dokumenta vazhdimësin i Liro Shqiptare. Falinderit.